Kur je thot duke falur, a bën thot me than estagfirullah. Ja. Ja, gjatë namazit, mundesh me than në sejdë e nafile. Në sejdë e nafile mu lut po. Për shembull, vë do Allah min estagfiruke, inne ke kunte gafara, me sejdë. Nafile. Dërsa pjesë namazit, në kam, në tehjat, të lezu Koran. Mi ja, për shembull nëse ke ngacmime nga shejtani gjatë namazit. Nëse të vjen si fjalë kështu dhe thu nuk e prish. Jemi prish, nuk e prish, por vënë s'u njëjon. Se nuk e prish. Shë që, ulemoja kanë thonë, nëse thunë do një fjalë, e cila është pjesë e Koranit, gjatë namazit për shembull, tesh. Edhe ti e mësu me thonë elhamdulillah. Dhe thua elhamdulillah, a nuk e ka bënë namaz. Por nuk e prish, pse? Sepse fjala elhamdulillah është fjala e Kuranit. Mirë po, po të thush aty tjetrit. I rahmuk Allah. Që jashtë namazit është sunet me thonë. Nëse tesh ti tani është mirë me sunet pejgamberit me thonë elhamdulillah. Elhamdulillah që tesha sepse është shëndet. Unë, pra hatë të që të falenderove Zotin, ta shlutëm për ty. Thëmë, Allah të më shiroft, jërë hamu këllah. Jash namazit. Po ta thëmë këtë mërëna namaz, unë e prishit. Pse? Se fjale jërë hamu këllah, Allah të më shiroft, nuk është fjale Koranit. A fjale, alhamdulillah, është fjale Koranit. Ndërsa nëse fëthën fjale në stakë fërullah, në shenë me rajës të këfar, kër është në sejtë, veçantin sejtë në namaz në file, po nuk ka dërë.